Sot po përgatisim një recetë tradicionale, aq shumë e kërkuat nga unë që ta sjell edhe një herë me video dhe si gjithmonë mundohem që t'i sjell të gjitha kërkesat e juaja. Sot po përgatisim jahnin tradicionale dhe do ta shoqërojmë edhe me pire patatesh të gatuara në shtëpi. Unë e kam prerë mishin paraprakisht në forma kështu kubik më të vegjël dhe unë po përdor mish viçi. Në total, këtu kam 1.5 kg mish viçi tul dhe këtë menu iftari po e bëjt përshtatshme për 6 persona. Nëse ju e gatuani për më tepër persona, do të dyfishoni të gjitha masat që unë po i paraqes gjatë përgatitjes të kësaj videoje. Pa humbur kohë, vazhdojmë tani me recetën. Zakonisht kur përgatis jahni, preferoj që qepën ta bluaj imët në një blender. Unë këtu në një blender kam shtuar 3 qep. Për 1 kg me gjysë mish, unë përdor zakonisht 3 qep, pra për 1 kg 2 qep. Nëse e bëni ju me 2 kg mish, atëherë mjaftojnë që të shtoni 4 qep dhe t'i bluani imët në blender. Tani marrim një tenxhere më të madhe dhe aty shtojmë 125 gram gjalp. Preferoj që në gatimet e mia të përdor gjalp të freskët bio, por nëse nuk keni nga gjalpi i freskët, mund të përdorni edhe gjalpin e bejt i cili shitet i pakrikur, ose mund të ta zëvendësoni dhe ta gatuani me margarinë ose me vaj sipas shijeve të juaja. Tani të gjalpi i shkrir, i shtojmë qepët e prera imët në blender. Vazhdojmë i fërgojmë në zjarr mesatar një herë, vetëm qepët, derisa qepat zbutet pak dhe të fillon të karamelizohet. Si qepa fërgohet për disa minuta dhe e vrejmë që po zbutet, vazhdojmë që tani ta shtojmë edhe mishin. Tani në zjarr mesatar vazhdojmë që ta fërgojmë edhe për disa minuta qepën bashkë me mishin, derisa edhe mishi tani të filloj që të na merë një ngjyrë të bukur dhe të kavërdisat pak. Pasi edhe mishi skuqet pak, tani vazhdojmë që t'ja shtojmë pipirin e kuq. Zakonisht në jahnin tradicionale preferoj që të shtoj pak më tepër piper të kuq dhe unë po shtoj 2 lugë të mesme me piper të kuq për t'ia dhënë ngjyrën më të bukur jahnis. Dhe të vetmet erza që i shtoj janë krypa, 1 lugë të mesme dhe piper të zi. Pra të vetmet janë këto erza të cilat preferoj që t'i shtoj në jahnin, pasi kështu janë shtuar gjithmonë edhe në recetat tradicionale të cilat i kemi trashëguar nga gjyshet tona, dhe unë po mundohem që sot ta risjell po atë recetën më të vjetër tradicionale të jahnis. Përzihem mirë tani që të bëhem bashkë një herë erzat dhe mishi të merr ngjyrë të bukur nga piperi i kuq. Vazhdojmë që ne të t'ja shtojmë ujin. Uji zakonisht shtoj, aq sa kam shtuar mish, aq shtoj ujë. Pra unë këtu kam, në total do të shtoj 1 litër e gjysë me ujë, për 1 kg e gjysë mish. Përzihem mirë tani dhe lejojmë në zjarr mesatar, kështu të zbuluar, që të zihet dikon për afërsisht 40 deri në 50 minuta. Unë po përdor mish viçi, ky zihet më shpejt. Nëse ju po përdorni mish lupe gjatë përgatitjes të jahnis, duhet që ta kontrolloni mishin, pas 40 minutave të shtoni edhe pak ujë dhe të vazhdoni ta zijeni dikun edhe për 20 deri në 30 minuta tjera. Vazhdojmë tani në zijerje. Për ta shoqëruar sonte jahnin, do të përgatis pire nga patatet në shtëpi dhe sot po ndaj me ju edhe mënyrën se si e përgatis unë. Në njën më të madhe me ujë, kam shtuar 5 patate të prera në copëza më të vogla për të zier më shpejt dhe më mirë patatja. Vazhdojmë tani që në zjarr mesatar t'i ziejmë dikon parafërsisht për 20 minuta. Patatet pasi janë zier e kam larguar tër ujin e tepërt nga patatet dhe sa janë valt nxehta vazhdojmë që t'i shtypim. Unë po përdor një aparat të tillë, por nëse nuk keni, mund ta shtypni edhe me një shtypse të thjeshtë për patate.
shtojmë një lugë gjelle gjalp, pak kryp dhe pak qumësht, dikon 3-4 lugë gjelle. Përzijem tani, derisa të bëhen bashk, gjalpi të shkrihet, patatën të jetë nxehta, gjalpi do të shkrihet shpejt. Pas 20 minutave zjerje, vazhdojmë e vendosim kapakun dhe vazhdojmë zijem edhe për 20 minuta tjera. Pastaj e kontrollojmë mishin se është zier mjaftueshëm. Dhe pra të dashur miq, jahnia tradicionale me mish është gati. Vazhdojmë që të shërbejmë disa pjesë të mishit sipër pures së patates. Tani më, pjata për iftarin e sonte është gati. Shpresoj që do të gatuani edhe ju dhe të shijoni bashkë me familjet e juaja. Deri në video recetat e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.